Ramush Haradinaj nuk ishte i vetë mi lider institucional që e takoj. Nën kryetari listës serbe Milan Radojqic në një prononcim eskluziv me telefon për Klan Kosova, pas se pas krye ministrit është pare ka bisedura dhe me zyrtarë tjerë të lartë në Prishtinë, me styre dhe me presidentin Hashim Tharqi. Pa vaku që ti reci, ja se se vidjo së obojicum, Kështu do të them unë. Jam takuar me të dy, po ashtu i kam parë edhe disa të tjerë dhe secili prej tyre ju ka premtuar sërve kulla e qytete, që të jenë në anën e tyre e jo me të tjerët. por ne nuk mund të shkelim mbi interesat jetësore të sërve. Në fakt, ai vetëm konfirmoi diçka që më herët gjatë ditës e tha Haradinaj. E kam në natyrë të njëri që kur ja dorën dikujt, e respektoj nuk shëna. Pra, Nuk e di jam shef, a Dan Ledin, po e di që ka pas një takim video dy zyrën e ti me zonë nga kam qenë edhe në prezent. Haradina i foli për këtë takim pas dekleratave të didhve më parë që bëri presidenti Thaci në Tiran, ku mes tjera shta se prondarit së Kosovës janë disat të tjerë e jo veta i. Prondarit Kosovës dhe exagerimet e temave të tila dhe ata që flasin sot janë ata që kanë ndihmuar Slobodan Milosevicin, janë misht e radonqicit të cilët i kam të nga Kosova. I pari shtetit as njëherë më parë nuk ka pranuar publikisht se është takuar me zyrtare në listës serbe, që është duke jetuar në Beograd, prej se Prishtina e kërkon si të dyshuar për vrasje e politikanit Oliver Ivanoviç. Radoj qish në bisetën telefonike nuk pranoj të japë shumë detaje për takimin me dy krerët e lartë të shtetit dhe Kosovës, veç se shtaj në Shqipë se bisedoj edhe me tjerë postarqit e Haradinajt. Si ku ishë në vlasti? krejtë qëta që po shëtë me që të më zati. Nga zyra presidentit, endë nuk janë deklaruar në lidhe me pretendimet sa e takuar me Radoj Qicin.